10 vjet pasi që nisën hetimet kundër tij, erdhi për ta dëgjuar verdiktin për akuzat që i vijnë në barr nga prokuroria. Për ish sekretarin e Ministrisë së Shëndetësisë Ilir Tolaj, lajmet janë të mira. Ky trup gjykues e shpalli të pafajshëm. Shpallet i pafajshëm për vepër penale kishpërdorim të pozicionit apo autoritetit zyrtar. Të liru lanë edhe dy të akuzuarit tjerë, Zenel Kuqi e Bekim Fusha. Nuk është provuar se të akuzuarit në bashkëryrje kanë kryer vepra penale siç pretendohet në akt akuzën e prokurorisë speciale. Postyre akt gjykim lirues është marrë edhe për Valentina Haxhiajin, Remzie Thaçin e Florie Tahirin. Pas seancës, Tolaj tha se ai deri me tani është përndjekur. Kundër meje është bërë një luftë shtrigash me qëllim që me çdo kusht të përjashtohem nga çdo lloj aktiviteti jetës publike. Tolaj, pa përmendur emra, tregoi se kush qëndron prapa këtyre akuzave ndaj tij. Kompanitë farmaceutike, gjithsesi elementet kriminale të këtyre kompanive farmaceutike dhe janë politika e lidhur me ta. Pak fjalë për këtë rast tha dhe avokati Besnik Berisha. Konfirmuar që edhe njëherë kemi një prokuror të dështuar që bën ndjekje selektive jo vetëm ndaj zotit Tolaj dhe të tjerëve. Fatkeqësisht drejtësia vonoi, por sot triumfoi. Ilir Tolaj është i akuzuar edhe në një proces tjetër gjyqësor për të cilën njëherë ishte shpallur i pafajshëm, por më pas gjykata apelit i kishte kthyer në rigjykim disa nga pikat e akt akuzës.